Streaming-ul face, duce te în mâzit. Cărcă este. Shkroni katër kufizat e para të vargjeve me formule të përgjithshme të dhënë. Kërkesa A dhe kërkesa H. Pika A dhe pika H. Pika A e ka formulën AN parës me N plus 3. Pika B, pika H e ka formulën AN të kufiz të përgjithshme 13 minus 3N. Atëherë le të gjejmë katër kufizë. Gjejmë kufizin e parë. Për varkun e parë, a njeshi. Si do të jetë? A njeshi. A neja, ne plus 3. Po a njeshi, pra neja e gjetit një. Një plus 3, barës me 4. Kufizë e dytë. A dyshi. Ne plus 3. Në rastin tonë 2 plus 3. 5. A treshi. 3 plus 3, barës me 6, dhe a 4, 4 plus 3, barës me 7. Dhe a ku gjendën 4 kufizat e para, 4, 5, 6, 7. Pastaj, mund gjendën me kufizat e tjera, sa të dhe. Është dhe me vargun e dytë, me kufizit të përgjithshme, 13 minus 3, se me regull kufizit, regull pozicion kufizit, 13 minus 3. Do të kemi a njeshi, barës me 13 minus 3 e 1. Barës me 13 minus 3, barës me 10. Kufiza e parë. Kufiza e dytë. 13 minus 3 e 2 është neja. Se është kufiza e dytë. Neja të regonë nëmërën e pozicionën e kufizës. Atër e 13 minus 6, barës me 7. Kufiza e tretë. 13 minus 3 e 3. Se është kufizë e tretë. 13 minus 9 barës me 4. Kufizë e 4, ta 4, 13 minus 3 e 4, pra 13 minus 12 barës me 1. Kështu që vargu jonë do ishte 10, pastaj kufizë e 2, 7, pastaj kufizë e 3, 4, pastaj 1, pastaj mund të vazhdojmë, sa të dorënim, mund të gjenë kufizat, kure kemi dhenë formulën e një kufizat. Si gjenë dhe një kufizat.